Andrej Akalemi, 51 vjeç, i dyshuar për përfshirje në vrasjen e duant papës në dhjetor 2022 në zonën e Selitës në Tiranë, qelluar me breshëri plumash në ishullin Paksit të Greqisë, ku ndodhej me pushime së bashku me familjen e tij dhe fëmijët. Biznesmeni që njihet edhe me emrin Adriatik Kalemi, po lufton me jetën në spitalin e Janinës. Për të marrë më shumë detaje rreth këtij atentati që ka ndodhur në Greqi, do të lidhemi me kolegun ton Sokol Dema, pasi mediat greke për larje hesapesh dhe për një zinxhir vrasjesh apo konfliktesh të mëparshme. Përshëndetje Sokol, çfarë ke mundur të mësosh? A ka qenë më parë me precedent penal Andrej Akalemi dhe a ka qenë i përfshirë në ngjarje të tjera të rënda? Përshëndetje Ertil, në fakt kjo është një ngjarje e rëndë e cila është regjistruar në orët e mbrëmjes së vonë, pra të ditës së djeshme në një ishull të Greqisë dhe për fat të mirë të paktën 51 vjeçari ka mundur të mbijetojë të paktën për momentin e atentatit, por raportohet se gjendja e tij është e rënduar. 51 vjeçari Andrej Akalemi, i cili njihet po ashtu edhe me emrin Adriatik Kalemi, nuk është aspak një emër i panjohur për autoritetet shqiptare, por edhe të huaja pasi më herët ka qenë i përfshirë në ngjarje të tjera kriminale, biznesmen me një numër të konsiderueshëm të pronave dhe bizneseve të tjera, kryesisht në zonën e Memalijait dhe të Tepelenës. Ai rezulton të ketë dalë në shtetin grek në datën 5 gusht të këtij viti bashkë me familjen dhe me sa duket ka qenë pra person i cili normalisht mund të jetë survejuar nga ana e armiqve të tij. Është qelluar në drejtim të ambienteve ku që po qëndronte në sytë e familjarëve të tij me të tre fëmijët dhe bashkëshortja, teksa 10 plumba e kanë kapur pra në trup 51 vjeçari, ndërsa nga ana tjetër në vendin e ngjarjes autoritetet policore greke kanë gjetur 14 gëzhoja. Menjëherë është konstatuar nga ana e pushuesve të cilët kanë dëgjuar të shtënat dhe është transportuar për në spitalin e Igumenicës, por për ndihmë të specializuar është transportuar disa orë më vonë edhe në drejtim të spitalit e Janinës, ku vijon të jetë në gjendje kritike për jetën. Dyshimet e policisë greke janë për një, sigurisht larje të esapeve dhe mendohet se autori është shqiptari cili ka ardhur nga Italia për të kryer eliminimin e tij. Pa diskutim që ajo që theksova më herët, që ky person pra nuk është aspak një personazh i panjohur për autoritetet shqiptare, është se në dosjen hetimore për vrasjen e Edmond Papës, kjo ngjarje ndodhur në dhjetor të vitit të kaluar, me sa duket ka qenë pra i përfshirë si pjesëtar apo si organizator i vrasjes në fjalë dhe normalisht mendohet se mund të jetë kjo një hakmarrje nga ana e këtij të fundit, por që normalisht akoma mbetet e pakonfirmuar pasi autoritetet policore greke akoma nuk e kanë lokalizuar dhe identifikuar pra autorin e ngjarjes për të dalë në një përfundim të tillë. Në të njëjtën kohë, ky është një tjetër person i cili ka lidhje edhe me Aleksander Sadikajn, janë kushrinj të parë. Kjo sigurisht një ngjarje tjetër e ndodhur në qershor të vitit 2022, kujtoj që ngjarja ka ndodhur në autostradën Tiranë-Elbasan, ku Aleksander Sadikaj u eliminua me një shpërthim tritoli në automjetin e tij që po lëviste në atë zonë, dhe me sa duket kjo ngjarje solli edhe ngjarjen tjetër zinxhir të Edmond Papës, që të paktën mendohet se ka qenë e porositur dhe organizuar krejtësisht nga familjarë dhe miqtë të afërmit të tyre, praftë të vetë Aleksander Sadikajt. Ndërko, nga ana tjetër, edhe pse në fakt ngjarja e Aleksander Sadikajt ka mbetur akoma e pasbardhur, duket se kjo e Edmond Papës ka një zgjidhje nëse mund ta themi në këtë formë, pasi një person është arrestuar tashmë dhe një tjetër është shpallur në kërkim dhe këta të dy të fundit mendohet dhe dyshohet nga ana organit të akuzës dhe policisë se janë persona të cilët janë në një farë forme administruar apo angazhuar bashkë me të plagosur në ditës së sotme për të kryer pra vrasjen e Edmond Papës. Gjithsesi, mbetet kjo për të konfirmuar nëse ka apo jo lidhje të drejtë për drejtë me plagosjen e mbrëmjes së djeshme në ishullin grek dhe patjetër policia greke është angazhuar nga toka dhe ajri në kërkim të autorit të dyshuar të ngjarjes.